Ashtu si në gjithë vendin edhe në Shkodër ka nisur sot viti ri shkollor. 1309 nxënës janë ulur sot për herë të parë në bankët e shkollës. Ditën e sotme të pranishëm në shkollën nëndjeqare Azem Hajdari të rekonstruktuar pa kome parë për ndjekur nisin e procesit mësimor, ishim prefekti aqarkot Shkodër Malinda Angoni dhe drejtuesja zyres arsimore në Shkodër Brisela Kadia. Fillim të marë të vitit shkollor për të gjithë ato që fillojnë rishtasi dhe për ato që janë në zhvillim. Si institucion prefekturet në bashkëpunim me bashkinë e Shkodrës, kemi ba një inspektim javën e kaluar për të garantuar kushte sa më optimale të fillimit të mbarë të vitit shkollor për sa i përket infrastrukturës. Gjithashtu do kemi edhe inspektime në vazhdim në javën që vjen, edhe për të parë edhe garantuar edhe sigurinë në perimetrin e shkollës ku zhvillohet mësimi. Suksese dhe vit të marë të gjithë nxënësve të sistemit parauniversitar që sot fillojnë shkollën. Kemi në Shkodër 1309 nxënës që futen për herë të parë në klasë të parë. Ju urojmë suksese në rrugtimin e gjatë të dijes dhe suksese të gjithë atyre që kalojnë në klasën e 10. Sigurisht urimi për suksese vit të mbarë dhe me arritje shkon edhe për të gjithë nxënësit që kalojnë në klasat e ndërmjetme, mësuesit, urime për misionin e tyre të vështirë, sfidues, por sigurisht edhe me satisfaksione të mëdha. Suksese në këtë vit, ashtu si kurse edhe për prindrit, marshin dhe u kënaqshin me rezultatet e fëmijëve të tyre. Për këtë vit shkollor kanë përfituar tekste falas të gjithë nxënësit e arsimit bazë, nga klasa parë deri në klasën e 9, por edhe 16 kategori në nevojë të veçanta në arsimin e mesëm. Ata janë që nga statusi i jetimit, me vështirësi ekonomike në familje, nxënësit me aftësi të kufizuara, komuniteti rom dhe egjiptian e tjerë.